Përshëndetje, më shtemi emisioni 05 dhe për ju të televizionit Festina. Shpresoj se jeni duke kaluar një weekend këndshëm dhe tashmë vlencëke se pjesë e pandashme e emisionit 05 janë sponsorët tonë të cilët janë shumë të rëndësishëm në realizimin e emisionit 05 e ata janë Bas Market, Mobleria Vladi, Nino Spica, X-Coinsme, Al Production, Emi Bio Shampo dhe butiku Mesa i cili përkujdeset në çdo emision për duken time. Pa humbur kohë tashmë, vazhdoj me informacionin e parë që kam vendosur ta ndaj me ju. Dëton sjell këngë në re. Reperi i njohur Ferizajas dëton gjatë kësaj jave ka sjellur një këngë të re. Ka një herë mban titullin kënga më e re nga dëton e cila padyshim se erdhi realizuar edhe në mënyrë vizuale. Aida Doqi sjell këngë në re. Aida Doqi të mërkurën brëma ka sjellur një solo projekt. So gabime mban titullin kënga më re nga Aida e cila është realizuar edhe me një super videoklip dhe ju le ta ndiqni në vazhdim. Sa gabime sa lot, shpirti nuk duron më. Dardi me këngë të re. Moje Mira është kënga e fundit nga artisti i njohur shqiptar Dardi e cila erdhi gjatë së jave. Ndryshe prej herave tjera si që jemi mësuar ta shohim artistin, kësaj radhe erdhi me një stil të veçantë dhe u prit shumin nga audienca e tij. Alban Skendera sjell këngë në re. Rreth një javë më parë, kantautori i njohur shqiptar Alban Skendera i ka sjellur një solo projekt. La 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 mban titullin kënga më e re nga Albani e cila tashmë numëron mbi 500.000 klikime në kanalin YouTube dhe ju le ta ndiqni në vazhdim. Mishtë emisioni 05, Yll Limani sill projektin e shumë pritur. Merri Krejn ban titullin kënga më e re nga Ylli e Stradës ton, Ylli Limani. Kënga është realizuar edhe me një super videoklip dhe po pëlqejet mjaft shumë nga audienca e artistit dhe jo vetëm. Kër u bone të më të stu, halë nuk e ke kuptu mësimin, ke menu që të jesh me mu. Golde Gji dhe Altin Sulku sjellin këngë në re. Dibra mban titullin kënga më e re nga kjo dyshe e cila është publikuar ditën e djeshme pra e premte dhe është një super projekt. Vlen ceket se ky projekt është realizuar edhe në mënyrë vizuale dhe do shëshroheni me të në vazhdim. Malet e sharrit janë gjëk si shqiptarit, lagën mashnosh, uji vardarit, sa herën këto troje. Me shtë emisioni 05, tashmë do flasim për Mikeshën tonë. Adelina Berisha ka gati këngë në re. Pra Mikesha emisioni 05, Adelina Berisha tashmë ka paralemruar një solo projekt. Beson bon titullin kënga më e re nga Adelina e cila do jetë e realizuar edhe në mënyrë vizuale dhe do publikohet ditën e nesërme e diel. Me shtë emisioni 05 ishin këto informacionet që kam vendosur t'i ndaj me ju dhe tashmë keni rast të ndesh një pjesën në terenit që kam realizuar gjatë së jave në qytetin e Ferizajt me njëherë pas bloku të marketingut.